robën e nefis. Dhe që s'na të i ditaj me e mbrozit në gjitë atë kërta kader. Kërsa kader. Qatë me azë. Ashi varja në u gjanë. Vajti pakën bakën zutovur, trovur, aqanëk, motë sitë karën mulakat, alakë qëtë sa shka sëna me miske delila, dapën e misa së go heart attack, dapën e misa së os, aqanëk të klip kje tam, jusnu të të tam në një drau, jo të tam e mis motë sitë pjo mulakat karon, magar i lis për njës banës dimu nadar, agar vën kënët sëtë mja, Allah të ladin zindëgi, barëkat bejdin ama, Salihatën në barëkat Agar vinë gënë cëtë me mot kërë tap Ama me shë zëkhirë Akhërët toshë Akhërët gjama Gjama qa? Hej dushman nëse di gjama thavna I kja vajni? Rosa pat Sajau sa gëlli Sajau sa koqë Sham të gudare koqës andër Koptën të gudare koqës andër Të gëlli andër Çaşek rasmën të rivajën pëtë, çaşek fashionës pëtë, çaşek gëmët avur, mëgribi tëhdibë sëtë, mëgribi kalçarë sëtë, çaşek zudo lëgën këtëj kërënë sa kërënë, qënë mënuk nëjë dhe se avalëbul, çorë atropi aşek maskasë nës dhevën, pënçë atropi aşek dhevën masaj kërënës, aşek në dhevënë.